Të po na thojnë neve hoxhallarëve, ti a në Arabi po na çon? Po jo kush ato çon në Arabi? S'ka vizë. Ti po se ket me vizë. Gjermani me vizë, në Austri me vizë, në Arabi me vizë. Tash ti në Tabanoc me vizë, në Tiranë me vizë, me një pi Tirane këtu me vizë. 5 ditë leje qëndrimi. Maqedonia, shqiptarëve të Shqipënisë, vëllazëve tonë ju jap leje me hi Maqedoni, dhe 5 ditë. Interesant, kosovarëve 6 ditë, këtive më shumë një ditë. Se këto pak ma tonë janë një kashore. Këto misafir çka të vinë të na, këto të na se kanë hakun 3 ditë, as se kanë hakun 6 ditë, as se kanë hakun 5 ditë. Shpia e jonë është e ative. Edhe për këtë fat vendosmi na të nderuar vetë. Për këtë fat vendosmi na. Për këtë fat as Kira s'vendos. As Gligorovi s'vendos, as Andovi s'vendos, as Crvenkovski s'vendos, as Hanxhiski, as Hamamxhiski, as nja për këtë punë nuk vendos. Për këta vendosmi vetëm na vetë edhe kurkush qetërkush. I lumt atij që e ka shpien për vëllezërit qel. I lumt atij që ban pregaditjen e vet edhe ban për tjetrin si të vetën, për tjetrin si të vetën, se na nuk dallohemi qysh na dallojnë qertë.